Mirëmëngjes së të gjitha në shikuesve që janë duke na ndjekur drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Takohemi edhe të dielën e sotme në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Data shënon 13 janar 2019 dhe ne nisim kështu një tjetër ditë transmetimesh në ekranin e Report Televizion me këtë emision që ju jep mundësinë që fillimisht të njiheni me titujt kryesor të gazetave dhe më pas edhe me hapësirën e telefonatave ku përmes një teme të caktuar kemi mundësi të marrim mendimin tuaj në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur. Në fakt sot do të kërkoja që në nisje tek gazetat vëmendjen tuaj sepse do të flasim për situatën e Borës, për mënyrën se si e ka menaxhuar institucionet dhe mbi të gjitha për mundësinë që ju do të keni për të komunikuar me ne në të gjitha zonat nga ku jeni duke na ndjekur dhe që mund të raportoni problematika. Por këtë pjesë e kemi më vonë, fillimisht do të nisim me të përditshmet shqiptare të cilat kanë pasqyruar edhe sot aktualitetin e jo vetëm. Shqiptarja.com është e para që hapet me kryeartikullin ish të përndjekurit trashëgimtarët si do të merren këstet në vitin 2019. Zbardhën ndryshimet në mënyrën e dhënjes së dëmshpërblimeve financiare, trashëgimtarët me probleme me dosje, çfarë duhet të bëjnë për të marrë lekët? Në faqen 6 vjen i plot materiali për të gjithë personat e interesuar. Ngjitemi në krye për të parë të tjerë tituj, Durrës maskat grabisin biznesmenin dhe i terrorizojnë familjet. Tre persona të armatosur me maska dhe të veshur si policë i futen në shtëpi dhe i marrin 10.000 euro, i rrëmbejnë edhe djalin për disa minuta. Në faqen 10 vjen i plot materiali. Ekskluzive dosja e plot, në Pashaliman u vol sniper amerikan, 40 granata dhe kalash. Zbardhe dinamika e plot e vjedhjes së armëve në bazën detare, inventari i armëve dhe mira fishekve të vjedhur, emrat e 4 ushtarakve të arrestuar në faqen 8 dhe 9 për ngjarjen e 2 ditëve më parë. Ndryshon ligji, kuvendi i hap rrugë shkëlqim ganajt për një mandat të dytë, flitet për ILDKP-n. Hiqet kufizimi ligjor, kreu i institucionit që kontrollon pasuritë e zyrtarëve mund të garoj për një mandat të dytë. Në faqen 5 nga Adriatic Doçi vinë të gjitha detajet. Vazhdon lufta, flitet për ministrin e jashtëm, çështja Cakaj, Edi Rama, kushtetuesja e re, do t'i jap fund kësaj maskarade. Presidenti dhe kryeministri nuk tërhiqen nga qëndrimet e kundërta për ministrin e jashtëm, Meta, Ministria e Punëve të Jashtme nuk mund të kthehet në autoshkollë në faqen 2 dhe 3. Letrat me vlerë, bonot e thesarit dhe obligacionet, sa vlen dhe kush mund t'i përdor? Që janë tituj qeveritar dhe a është mjeti mirë për ta, pra dhe është mjeti më mirë për t'investuar parat borgji i qeveris në faqen 7 e gjeni të plot të shkrim. Ndërsa sot së bashku me të përditshme në Shqiptarja.com vjen edhe suplement e rilinda si ashtu si çdo të diel tjetër, qeramika me figura të kuqe ilire, 220 enët e zbuluara në Durrës. Pikturat e mrekullueshme me temat mitologjike, perëndit dhe heronjë që zbulojnë kodet e kulturës dhe jetës së zakonshme të fiseve ilire nga Jani Koçillari. Një rrëfim pas kuintash nga Teatri Migjeni i Shkodrës, nga Mjallaq Qilleri dhe Azem Shkreli, kur këndonte shpirti i poetit nga Vlash Prendi, nga faqa 13 deri në faqen 20 i gjeni sot të gjitha faqet e rilindasit. Dhe me këtë suplement ndahemi nga e përditshmja Shqiptarja.com dhe faqja e saj e parë për të shkuar tek gazeta Panorama, e cila për ditën e sotme hapet me kryeartikullin sipas kategorive, siguracionet, makinat që do të paguajnë më pak. Zbardhet skema e re për siguracionin e detyrueshëm të makinave, AMF bën gati historikun e aksidenteve për çdo automjet, si ndikon në çmimin e siguracionit në faqen 7 e gjeni këtë shkrim. Basha kërcënon Ramën me konflikt civil, kryemadhi të ngrihemi për interesin kombëtar. Kreu i Partisë Demokratike, tenderi i Unazës, Qesharak, kushti për vinç 450 ton në faqen 2 dhe 3, i gjeni të gjitha deklaratat e opozitës ditën e djeshme, pra me kryetaren e LSI-së Monika Kryemadhi dhe atët Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Përplasja për ministrin e jashtëm, Rama i kujton kushtetuesen, Meta, Partia Socialiste ka kapacitete për ministra, në faqen 2 dhe 3. Në Pashaliman, vjedhja e armëve, oficerët ikëm nga iftoti, në faqen 10. Terror në Durrës, maska të veshura si policë, marrin peng djalin e biznesmenit dhe grabisin 10.000 euro. Si ndodhi grabitja në shtëpitë e biznesmenit Elton Kelmendi, tre persona e lidhën bashkë me gruan dhe djalin. Në faqen 9 keni mundësi të lexoni këtë shkrim i cili shoqërohet në fakt edhe me dy foto kryesore. Është biznesmeni Elton Kelmendi me bashkëshorten dhe banesa në Durrës ku ka ndodhur ngjarja mbrëmjen e djeshme. Nuk provohet fakti, gjyqtari që kërkoi seks letër Këshillit të Lartë Gjyqësor dua të rikthehen. Në faqen 8 vjen i plot shkrimi.
Lexojmë edhe opinionet dhe editorialet para se ta mbyllim edhe me të përditshmen Panorama, siç do të diel vath në vesh nga Edmond Tupia në faqen 21, historia bëlbëzon. Desata Mesaj sjell shkrimin Basti i fundit i Edi Ramës dhe Pullum Blanko, heqja e kontrolleve kufitare ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Me këtë shkrim e lëm pas edhe faqen e parë të gazetës Panorama për të shkuar tek një tjetër e përditshme. E radhës është gazeta Tema, e cila hapet me kryeartikullin Intervista flet i shkreu i kushtetuese si do ta gjykoja Ilir Meta. Femi Abdiu ekzaminon dekretin e Ilir Metës për Genti Cakën, precedentët dhe hapësira e kushtetutës. Në faqen 2 dhe 3 vjen ky shkrim i cili shoqërohet edhe me një foto të madhe të presidentit Ilir Meta. Bezhanët, familja që hapi bankën e parë private në Vlorë në 1850. Pionerët e financave shqiptare, në faqen 14 dhe 15 vjen ky shkrim, aventura e një sage që mbajti me para disa qeveri, por që u persekutua nga regjimi komunist i Enver Hoxhës. Editoriali i ditës së sotme vjen nga Mirobaza në faqen 8 për interesin kombëtar dhe për interesat e presidentit. Përpjekja e zyrës së presidentit të Shqipërisë për të mbuluar shkeljen e kushtetutës duke i dhënë vetes kompetenca që nuk i ka, lidhur me emrimin dhe shkarkimin e një ministri dhe përmendja në këtë kontekst të reformës në drejtësi hap një debat delikat mbi historinë e qëndrimeve të Ilir Metës në këtë pikë. Interesi kombëtar i shqiptarëve, së paku pas vitit 1990, ka qenë orientimi perëndimor i shqiptarëve dhe mbështetje politikës së SBA-s dhe Bashkimit Evropian ndaj Shqipërisë. Prej vitit 2013, kur Ilir Meta ka pasur dy detyrat më të rëndësishme të shtetit shqiptar, ato të kryetarit të parlamentit dhe më pas të presidentit, rezulton se në qëndrimet e tij publike dhe jo publike, i është kundërvend disa herë me akte të mirëfillta politike, qëndrimeve të perëndimit ndaj sugjerimeve që ata japin për politikën dhe interesin kombëtar të Shqipërisë. Prej vitit 2015, ish kryetari i kuvendit Ilir Meta u përfshi në një luftë të ftohtë me ambasadën e SBA-s në Tiranë dhe ato të Bashkimit Evropian, duke i akuzuar ato si dy institucione që synonin të instalonin një drejtësi politike në Shqipëri, orientuar kryesisht kundër tij. Në faqen 8 e gjeni të plotë shkrimin. Opinion, kujtoni se populistët duhen të shkatrojnë Bashkimin Evropian, është më keq se kaq, nga Alexander Clarkson, politiko.eu, liderët populist në faqen 9. Kiti Hana Eden, a jemi të varur nga mediokriteti, në faqen 9 vjen i plot shkrimi, ndërsa shojmë edhe disa titull të fundit para se të shkojmë tek një tjetër e përditshme. Intervistat vinë sot në faqen 4 dhe 5 të veçlit Partisë Demokratike sfidojnë në Lulzim Bashën. Nga rajoni keni mundësi të lexoni Maqedonia Veriore, Zaev nxjerrja shloje aleatin dhe Putin në faqen 12 dhe 13, skandali Huawei, një kinez dhe një polak arrestohen për spionim në faqen 16 dhe 17. New York Times, duhet të jemi të aftë të hedhim Facebook-un në gjyq në faqen 16 dhe 17 dhe spektakël pra paskenat e Golden Globe, kush janë pretendentët për Oscar në faqen 10 dhe 11. Ishte faqja e parë e gazetës Tema dhe të gjithë shkrimet e publikuara në të. Do të shkojmë tani tek e përditshmja dita që hapet me kryeartikullin Loja e ulët me Amerikan. Shkrim redaksional, një skenar amerikan i krijuar në paradhomën e kryeministrit dhe disa pyetje ende pa përgjigje pas deklaratave të tij mendje lehta në emisionin Zonë Lirë, pra lidhur me shkrimet e ditës dhe Abi Bank me zonjën Linda Rama. Dje Berisha që na thoshte mos gjykoni të merreni me Gerdecin se është amerikan. Sot Trama që na kërcënon të mos merremi me një bankë private amerikane. Guximi për ta përdorur qeverinë amerikane si gjethe fiku për lakurisinë e tyre dhe e vërteta e amerikanizimit të qeveritarëve tan. Çfarë tha pas emisionit një burim diplomatik lidhur me deklaratat e kryeministrit dhe pse besueshmëria e Ramës në institucionet ndërkombëtare është në rënje pikjat në faqen 5 e gjeni shkrimin. Rasti Cakaj dhe ato që nuk pothuhen për konfliktin Rama Meta, nga Bedri Islami në faqen 3. Përgjigje për Edita Tahirin dhe Kosovarët që janë prekur nga rasti Cakaj, ku gabon Rama dhe ku Meta. Cakaj, pa parashikueshmëria, është mbret në Tiranë, nga Lorenz Vangjeli në faqen 7 dhe Ornella Liperi, si pritet ecuria e ekonomisë shqiptare më 2019 në faqen 8, keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Në brendësi nga faqja 12 deri në faqen 16, portret Foqion Postoli, pioner i romanit shqiptar nga Nasho Jorgaçi.
Bektashin dhe kryevepra mendore e Imam Aliut nga Mojkom Zeqo. Shkrimi i fundit janë vargjet e Arbendukës, si çdo ditë tjetër, përgjigje dilemës së socialistëve se po nuk iku Edi, vjen Luli dhe Mona. Pra në faqen 6 vijnë vargjet. Nga e përditshmja dita shkojmë tek një tjetër gazetë dhe faqja e saj e parë është Koha Jonë, kushtrimi i Monikës ta largojmë Ramën. Ky është titulli kryesor për ditën e sotme. Ndërkohë majoranca ka rritur dje sulmet ndaj presidentit të Republikës duke mos u marrë fare me Partinë Demokratike. E gjithë strategjia dhe bateritë e kryeministrit janë drejtuar ndaj Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit. Pritet reagimi i fortë i leadershipit opozitar Lulzim Basha në lidhje me strategjinë e opozitës, i cili ka deklaruar vitin e kaluar se nuk do të hyjë në zgjedhjet vendore me kryeministër Ramën dhe se populli opozitar do ta largojë në 6 mujorin e parë të vitit 2019. Në faqen 3 vijon më tej ky shkrim. Lulzim Basha, Rama po e shtyn vendin drejt konfliktit civil. Në faqen 4 i plot shkrimi. Presidenti Meta, Ministria Jashtme nuk është autoshkollë, Partia Socialiste ka plot diplomat të shuar. Në faqen 2. Kryeministri Edi Rama vijon me sulmet kundër kreut të shtetit. Në faqen 2 përsëri edhe ky shkrim. Heroi të Kuqve, Mikel Janku, portieri që fluturoi në portën e Partizanit dhe shkëlqeu në gazetarinë sportive. Në faqen 22 vjen në i plot shkrimi. Kryebashkia ku Veliaj, konviktet e rekonstruktuara janë gati në tetor. Konventa, Luan Rama, lufta me të keqen, mision i Lëvizje Socialiste për integrim. Reshjet i Kënbora mbeten gricat, ende zonat të izoluara prej shumë ditesh në faqen 14. Emergjencat, Ministria Manastir Liu në Burel, shëndetësia në gatishmëri për emergjencat. Analizë, kushtetutën nuk e interpreton do trauma nga Ylli Manjani. Në faqen 5, dhe zëdhënësi i presidentit, Tedi Blushi, pengmarsin e reformës në drejtësi nuk e ndalojnë dot aksionin për i vendosjen e rendit kushtetues dhe rrëqmëris, pra në faqen 2. Sekretari i Partisë Socialiste, Taulant Balla, kundër presidentit, mos na pengoni, edhe këtë shkrim keni mundësi ta lexoni në faqen 2. Ishte faqja e parë e gazetës Koha Jonë dhe gjithçka e pasqyruar në të, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja sot që për këtë të diel mban kryeartikullin. Meta në panik nga afrimi i strukturës së posaçme antikorrupsion, zbardh arsyen e vërtetë të luftës me qeverinë, kërkon destabilizim për bllokimin e reformës në drejtësi në faqen 2 dhe 3. Edi Rama, tjetër goditje Ilir Metës, është katandisur në çizme në rezervë të doktoreshës së shkencave, ka marr peng kushtetutën. Këshilli i Evropës, Shuplak, Bashës dhe Kryemadhit po pengojnë reformat dhe punën e parlamentit, LSI, parti që rend pas pushtetit. Në faqen 5, keni mundësi të lexoni të plot këtë shkrim. Gjithemi në krye, Fatos Klosi, certifikata e sigurisë është e nevojshme vetëm kur ke akses në informacione sekrete, mund të merret brenda 24 orëve. Është i plot pra kryshkrim në brendësi. Edi Rama fundosë Erion Velijajn, vetëm Zoti e di nëse do të rikandidoj për bashkinë e Tiranës. Kryeministri Edi Rama i ka dhënë fund debatit se takon e rikandidimit ose jo të Erion Velijajt në zgjedhjet lokale të 30 qershorit për bashkinë e Tiranës në faqen 9. Lulzim Basha, Rama po çon vendin drejt konfliktit civil, po manipulohet tenderi për unazën e madhe. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shpërthyer dje në akuza ndaj kreut të qeverisë Edi Rama, gjatë një deklarate për mediat, a i foli për të gjitha zhvillimet e fundit në vend, ndërsa akuzoi kryeministrin se po çon shtetin drejt destabilizimit në faqen 6 të gjeni shkrimin. Enver Shëngjergji, titulli mjeshtër i madh është bërë sikur po ham mëngjes drek dark, më shumë kemi tituj se sa krijues, në faqen 18. Zef Gjoni, talente kemi plot dhe po ja japim botës, s'ka progres nëse nuk i sigurojmë sportistët. Flitet këtu edhe për boksin, pra në faqen 20. Cia Jasi Beogradin ziste nisjen e rebelimeve kundër pushtetit të Enver Hoxhës, më 1956-ën shpërtheu konflikti brenda Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, në faqen 12 dhe 13. Raporti i vetingut, 40% e antarëve të gjykatës së lartë kushtetuese dhe KLD punësuan familjarët në drejtësi. Nga procesi i vetingut dolën në pa
shumë probleme të sistemit të drejtësisë. Gjatë seancave të gjymore, u vu re se shumë prokuror dhe gjyqtar kishin probleme me pasurinë, figurën dhe aftësitë profesionale, çka tregon se detyra e tyre gjatë tyre viteve nuk është kryer ashtu siç duhet. Në faqen 8 e gjeni shkrimin. Ndërsa, si çdo ditë tjetër, edhe ditën e sotme, faqa 16 dhe 17 u është rezervuar komenteve dhe analizave në gazetën Sot. Ilir Meta po sillet si vandal, jo si president të Republikës, nga avokat Idajet Beqiri. Besi Bekteshi, elitarizmi i shohut politik si vertikalja e pamerituar e neo-elitizmit dhe Bardhyl Bejko, konventa e lotëve të partisë. Gazeta Sot është e fundit nga gazetat politike në hapësirën e shtypit të ditës këtu në Report Televizion. Tani do të shkojmë tek e përditshmja sportive Panorama Sport për të njohur me të gjitha zhvillimet më të rëndësishme nga sporti gjatë dhe pas 24 orëve të fundit. Tirana me mavë alarmin duhen blerje urgjente. Ky është krye artikulli për sot. Laçi u jep leksione në miqësore, ngon e lën nervat dhe kapet me të gjithë. Trajneri, kemi probleme në çdo repart, dua lojtarë që bëjnë diferencën. Në faqen 5 e gjeni të plot këtë shkrim. Skënderbeu godet në Serbi, vjen Asani nga Zemuni. Në faqen 3 shkrimi, Bregu shfaqet me dorën e lidhur, dëmtohet rënd, Elmir Asani pas golit në miqësoren e djeshme, është futbolisti në foto, ndërsa Korçarët bëjnë afrimin e parë në Mercato, firmos për 3 vite talenti kosovar që ka lindur në Novi Sad, Elmir Asani. Ka luajtur në Superligën Serbe me Vojvodinën dhe Zemunin, ndërsa dje debutoi me gol në testin ndaj Bylisit. Pra në faqen 3 i gjeni të plota këto detaje. Kapiteni Shameti provokon të kuq, titullin e fiton Kuksi. Në faqen 7. Vlonjatët flamurtari kërcënojnë me gjyq dhe dy titullar. Në faqen 6 keni mundësi ta lexoni shkrimin, ndërsa Partizani hapthesin për sulmin rrezikon me Nas. Mensa më falni në faqen 2. Pritet akordi me qendër sulmuesin Hanxhiç dhe fantazistin Simkovic, Ganezi mund të largohet në faqen 2 e gjeni të plot shkrimin. Shohim edhe disa tituj nga futbolli evropian, Kupa e Italisë, kutrone tërheq Milanin, paketa do kapim majat në faqen 16 dhe 17. Itali, Juventus shëtit në kup, Allegri gati për Milanin, në faqen 14. Icardi Inter të martën dita e së vërtetës, në faqen 18. Reali Madridit, Solarin Bampeng Iskon, nuk jam psikologu i ti. Dhe Angli, Liverpooli dhe Chelsea rigjejnë fitoret, bie Arsenali në faqen 19. Portieri e Trit Berisha, tare vendimtar në karrierën time. Me këtë shkrime nga gazeta Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për sot në ekranin e Report TV. Ishin këto të gjithë titujt kryesorë të gazetave të pasqyruara në faqet e para të tyre, ndërsa tani më është hapësira e telefonatave, komunikimi ynë i përditshëm në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Ju a thashin në nisje para se të flisnim dhe të lexonim gazetat se tema e ditës së sotme do të jetë e përqendruar dhe do të jetë e fokusuar tek situata e dëborës, temperaturat e ulta, ngricat dhe çfarë po lë pas rreshtet e dëndura të dëborës që kanë rënë para 2-3 ditësh në vendin tonë me një intensitet të lartë. Kërkojmë që në këtë temë përveç të na jepni mendimin tuaj se si është punuar, do të flasim kryesisht për telefonuesit që na marrin nga Shkodra, nga Korça apo zona të tjera ku ka patur problematika. Përveç asaj se çfarë kanë bërë institucionet dhe si është menaxhuar situata, do ju luteshim që të tregonit pra dhe të na thonit edhe shqetësimet tuaja në mënyrë që ne të kemi mundësi t'ua përcjellim më pas edhe institucioneve të cilat me siguri janë duke na dëgjuar në këtë transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e Report Televizion. Tema për ditën e sotme është si po menaxhohet situata e lënë pas nga dëbora. Presim mendimet tuaja drejt numrit të telefonit i cili është afishuar gjatë gjithë kohës që flasim bashkë. E them edhe herë tjera që nuk është se ka shumë nevojë për ju që tashmë jeni bërë dëgjues dhe telefonues të rregullt të këtij emisioni, por për të tjerë që janë kurioz dhe duan të komunikojnë me ne për herë të parë, numri është ai që është i afishuar gjatë gjithë kohës. Kujtoj edhe faqen tonë në Facebook, shqiptarja.com, aty do të futet transmetimi live ku ju keni mundësi që të jepni edhe mendimin tuaj në lidhje me këtë temë. Presim telefonatën e parë për ditën e sotme, mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Unë desha të flasë për këtë borën e emergjendës civile. Po. Kur është në kritë emergjendës civile, aki qako, aji i drogë, sa këtë si s'ka po drogë e 2 vjetë, a këtë në zbanë gjama, rruga komit për herë parë blokohet. Për herë parë të tonë makinën rrugën e komit. A këtë në konqenësjurit të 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 të, a këtë në janë faqe e rrëz.
për këtë borë, për këtë shi, a këtë dëmë, shi se u para, borë u para në PPP. E para, e dyta, alo. Po, të dëgjoj shumë mirë. E dyta, nuk folit qishë për për bazën detare, bazën matë sigur, Shqipëni, më borës një dakë shkaku ministri, mërojtje se shkaku, shefi shtalit për të shkaku gjithë, mërë, e në vjëdhan të moderne e amerikane, mërë. Dhe medjet e bojnë Kalashnikov. Amerika s'ka Kalashnikova. Amerika ka armë automatike moderne. E qa kjo punë, mërë, qa këtë medjet e vëgën, qa kjo shtetë, mërë, rujna zëtë, mërë, hajtë, hajtë e kalosh një. Falemderit, jo, të në falenderoj që bësh pjesë emisionin dhe që e për pasere dhe këshila, po, ne medjet raportojnë ato se qëfar raportojnë nga baza dhe nga prokuroria e... Prokuroria Vlorës pra dhe policia ushtarake, ne nuk kemi këtu që t'japim mas verdikte, as gjykime thjesht për cilëm atës e që farëthon institucionën. Gjithës si falimderit që bëheni pjesë dhe që diskutoni për të gjitha temat edhe kur ato nuk kanë lidhje me temën e ditës. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirë mëngjes, për shëndetje. Mëngjesi. Mirë se erdhe, falimderit që bëheni pjesë emisionit. Lidhë me borin e emergjensën me ta, po punot, me borat që mështë edhe me Europa dhe kuto dhe me Austrije, kuto. Probleme, po problem... Nuk besoja ma që ka, nuk besoja ma që ka në Evropë që blokohet aks kryesor se që është rruga e kombit, për shembull që lidh dy shtete së shtjellë. Pasa duhet të blokohet aks kryesor, pasa duhet, po me ato koncesionet që domos rrugën e kombit, me ato koncesionet, me ato pas kujdes, ato janë ta koncesionarët janë pak hajduta, ku do që në shikua të pun duhet punën më mirë. Por kam një problem, kam edhe një problem tjetër politik, kalojmë nga kjo është me se atë kohë atë është shumë problem bora. Po. Po unë jam nga Durrësi, pash problemi i këtu, më bërë dhe, nësi ka mundësi që të lehet një president i tjilë, më bërë zna, në unë jam një mahtë, dhe së mund një president e të... Të shikohet i që ka të pasurit e të në gjenë i lajtë, që të pasurit e të levizë, dhe e Monika, e i Lirmeta, më bërë dhe, që ka mundësi të pa... Lirmeta nuk e shumit, më është pakis, më bërë, që të është lidë me Dirama, është ka shumit, është nga pesë, ti ka vëzit dalja e si marra ti ma vëzit, president skandal. A duhet shkarkohet edhe për mu duhet arësot, mrenën president duhet arësot, është një bashkëndorë këtu, e sa një brishë rrinë në një barë me Monike, ma gjithën, me këta janë bakë, të në gjithë lajë, ma të doqin, dhe ma të janë një torbë. Tani për shkarkim nuk besoj se mund flitet se duhet plëtsojnë dy kushte, ose dy kata kushtetuese. Në qimë në lajë, shikon shkafanin, ishmin, mëndën, qitha ata pa drita, shikon që i lëzit atje me drita, atje na e basi blokën të janë, pa e sytë janë në lëzit gjitha ata mafja e i zëtë e share shtetë. Atje duhet dhjetë, duhet arrasojmë atë shritin e krimin gjithë lëzit. Dhe a vaqë shumër vëtë, në pëjshojmë për gjithë, në pëjshojmë atë duhet së bakuje, pa ne njërëfët morë, atje i lërë metës, e moninkës, në njërës. Të vijë e qëndrojë një mujë në durë, se dhe në brashë, të marë gjithë matë majtë, gjatë e gjithë, të shohë e gjithë, të këtua qëllë pare. E qartë, mirë, më ndirë që bërë pjesë. Administratët të shërë administratët në durë, se janë plesërisë, të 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 e ka skandal. E dhe la të janë kunëra, përse e kona e dhe, atë për i bënë puqë e diramës ma të shpinë në këtu. Me shkolla, me dretëri shkolla, me dretër shkollës, janë plesërisë, të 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 janë veç kunër. Aska zbemnoj, aska në skem edukimi, aska mësim, aska më gjarë, e kanë shkatru fare. Si ma në qarkur e turë, se aty ku pane unë i shohë fare, levizit të pondët. E qartë, e qartë. Mbra pas kjerë në sikë, ma të shpenë në qeverit. Falimderit, falimderit që bërë pjesë emisionin dhe që diskutove ditën e sot me ne, për të përgjigjur thjesht shkurtimisht tezës së shkarkimit. Desa të flasë si ke unë. Po. Ka mu si. Po, më thuaj. Si kini e? Mirë, falimderit, po ju lutem unë i pak zërin televizorit se kryojnë vënesat pa nevojshme. Mirë, shumë falimderit, Ne, unë jam një shkutanë. Po. Se marë burina botanë që i ka ta vesh kape arresta, fute në hanë. Pase, si ka mund t'i, na tani këj populli mirë i dashën, dasha mirë për një një tjetërin. Si do mos shkutanë? I lutëm ati kriminisit, pa ka ma njës mirë këto, njës si puna jote, e si puna i tjetërit, për mu ba minisit, s'ka nevoj me amarë për kushtove, pa t'lutëm këtëm. Me më falë, me më falë, se ku që një flasë edhe kapim. A ta konë me pështu ta në Europë, e s'pana me pështu në Shqipënin. Marë shëtë një këtë dame. Pëse nuk venë ty, kërë minisër, ose minisër, pëse nuk venë e djera ma ty, marë ty. Ti e sot një, marë ty, e djali mirë, marë në knashtë të për zëmë njështë të pa. Falimderit, falimderit, po unë nuk dohe merja për si për një... Falimderit, falimderit, në dhe gjorshim.
Desmor. A vë shoha po është ministër, se të më takajon ti. Mirë, faleminderit. E falenderojmë zotrin. E falenderojmë zotrin nga Shkoda. Falenderojmë zotrin nga Shkoda që ishte pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa ne do të hidhemi tek të tjera telefonata për të marrë edhe të tjera mendime, po do ju lutesha shumë që të fokusohemi tek Bora, sepse për momentin është problematika më e madhe, ka shumë fshatra, sidomos në veri të Shqipërisë, të cilët janë ende të bllokuar si pasojë e rreshjeve të shumta të dëborës, pavarësisht se ato kanë pushuar, dielli dhe temperatura tashmë kanë pësuar një rritje të vogël, por sidoqoftë dëndësia dhe tërësia e dëborës vjen të jetë aty duke mbajtur shumë fshatra të bllokuar, shumë zona pa energji elektrike. Shkojmë tek komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë. Ju flasim nga Durrësi, ne nuk kemi probleme fort me punën e dëborës. Po. Nuk ka probleme në Durrës, po duke pa lajmet edhe ne sigur po punohet, po hapen rrugë, po rregullohet situata, ka botë do bëjë tjetër. Dhe në vjetë qëqë për atë situatë jetë ndë, për e më përgjithësi situatë do normalizohet, nuk është për të bërë, sepse në gjithë botën është kjo i sot, është kjo bërë e kjo nëjqë. Nuk është problem vetëm Shqipëri. Edhe nuk duhet me exagerurë, me sotë të, po në vjetë qëqë, që të mos ato institucionet janë për kasë të ti, po bëjmë punën, po i një gjenë lajnët, po hapet kjo rrugë, po hapet kjo rrugë, për rrugëllohet të ti, me një farë një, po bënohat për këtë punë. Unë desha me në edicit një problem tjetër. Po. Për problemin e ministrit të jashtëm. Në që është bërë një debat shumë i madhë, unë mendoj që është një debat i kotë, fare, po. Në një mëndim, sepse nuk ka presidenti asë tagërin, asë kompetencët, është që të refuzoj një ministrë për shërtim dhe për është dekretim. A i në flesht bon vetë për është dekretimin, flesht bon vetë për është dekretimin. Në rrasën dhe pishtë kësu, që këj president pasë ato kompetencët, atëherë i dhije që këmë atë rrasë, ka të rrimë bëtët, ka të bëtëri, se të kemi një president dhe e rrën li kërë ministri, e rrën li popullin, komisën e popullin, a i president dhe zhjetë me gjithë, në zhjetë me votët e moderatës, me votët e partisë po nuk do të thotë ky president me kushtetut, unë nuk marr rreth la kushtetura, po nuk jeni atë budovën sa mos ta kupton lojën e këtij presidenti, që po bën rëmujën dhe të vinis të më kale, po, po që të arrish të bësh gjithë të rëmujë, gjithë të sërë sërë të marë, për një minisë të jasëm, a i vetë të më refuzohat, do refuzohat në rrasë të ishte, do kishte, do rënë gjera konkrete për atë lojë, atë djallë, ajo është 27 vjetë, po. Shumë i ri, ashtë shumë i përbidur, ashtë nga Kosova, dhe tjetë nga Kosova, nuk ka problem, i kemi përgu edhe Shqiparë tonë, kemi 28 vjetë të politikanë tonë Shqiparë tonë, fa nga të ndërë? E me, mos të flasë me fjetë bugë, ajo Monika Kujemari, Luzim Bata, e shumë shumë, që punë ti, që në duhe nga shkeni në Shqipëria, kemi në zëtëri në Shqipëria, po ku të gjejdi e meta, ku të gjejdi e Monika Kujemari, ku të gjejdi e Monika Kujemari, pra janë të persona, kemi një kërëministë të sigurizori, të punon. Duhëm ne, ajë të mundohet të nëjë, po që i vjenë në rrota në shkotinë në ngomë, që i vjenë me da, që kërkon të destabilizoj vëndit, kërkon të bëjë rëmuj, dhe nuk e ka i qenë halin sot i vjenë me da për situatën, e për i qatë halë për Shqipërin, për Kosovën, absolutisht jo, unë jam shumë sigur, që ajë nuk e ka tu, e e ka vletër se të që e shkryë në një president partije, një opozitës, sepse Luzim Bata ka dhe blokë dhe nuk përmë do të asgjë, sepse është prehuës, a i nuk është praktik fare, a i nuk ka asë një lojtë, do në hënë se të programi, që të japë shpesh ke Shqiparët, a i është ndërruar, a i ka dhe ty president, që është antikushtetues ky president aty, e qa? Gjithë të ka, a i ka bërësire e dhe më përpajet, pasën dhe të gjërët, rëmben e amët, ka më president të tjilë, e gjenë rëndë botës, në gjithë rëndë botës dhe hinjë shumë e temonin. A i prezident se s'ka gjuka të kushtetuese, sepse nuk ka sot këtë jabë. Pa me më fatë dhe zgjabe, kjo temë është për mua është më në problematikja e kryuar posaqërisë në përinteresat personale të opozitës dhe ideje metës dhe që ndihë e Monika Kujemari. Faleminderit, mirë mëngjes përshëndetja. Mirë mëngjes përshëndetje, Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Desha të prek pak në situatë. Pakonshme, nuk është problematike, po e pakonshme është me një president i cili vjen nga Lësia
nga një parti shumë e rrezikshme e Hajdude, nga një parti krimi që menon vetëm për krim për terror. Cili ja tashgoj për 8 vjet Sali Berisha, Partia Demokratike. Si me sa më në kohë ky president bën hirje për të kap armët. Edhe drejton presidencën në Shqipëri si president nga Partia e Krimit LSI, vetëm se iku nga duart kjo tepsi. Bëj Shqipëni e mira, Shqipëni kur s'ka qitë dhe kryen hi. Një president nga LSI, sepse iku kjo tepsi, duhet me çdo kush ai person të arrestohet e të shlirohet Shqipëria nga fletat e këtij krimineli. Ti të poshtri, këti hajdudi me blok, me krim, me flori e me gjithat vjedhura e të investuar në gjirin e lazit me 30 shpi që ka i lirë me ta. Ashtë një krim i papam Shqipëri, që ushton presidenti Republikës, në thoi za këtë kriminel, jo president, sepse fyi institucionin Shqipëris. Falemderit që në të gjove. Falemderit të aty që bërë pjesë e misionit për ditën e sotme. Shkrem pa humbur kohë tek një tjetër komunikim në studio. Mi mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e misionit. Juroj me pre misionin dhe unë duhet të them një dy llafe shkurtë. Po. Në lidhje me proteste e studentëve, mos është një kontradiktë e thellë këtu në këtë sistem, sepse sistemi në Shqipëri është pranuar kapitalistë që në të njëshin. Po. Se kërkohen ligjet e Enver Hoxhës, që tjetë arsimi falas. Mos është një kontradiktë e thellë kjo? Një. E dyta, trazirin më të madhe që bëhet në Shqipëri, sot për sot, e bën Ilir Meta. Studiot, unë i kritikoj jashtëzakonisht shumë studiot tuaja, që meri në përgoj një djalë të ri, një djalë të shkëlqyer, që a i ka familje, a i ka dignitet, a i ka personalitet, edhe të gjitha studiot, e thëmë me urejtje më të madhe, e marim në përgoj atë djalë ka të mirë. Dhe të jetë që të doj, a i tha e bëri dorheqin e tia, tha unë tha nuk do t'jem më ministr i jashtëm. Atër e pëshek të shtu do të tuaja, jo vetëm joja, po... Jo, ne kemi përcjell atë që kanë thënë politikanët, nuk është se jemi ndalur të klasin për individi. Politikanët, mërë të zotri gazetarë, po? Politikanë kanë 27 vjetë, që po e shkatëroj në Shqipërinë. Ka 27 vjetë që e kanë futu Shqipërinë 27 metro nëmëve. Pra, këtu diskutohet, këptonë, nga ana ime personale, diskutohet që studentët që unë ngritë në filim, me ndova unë si pensionist, se do të qlirojshim nga gjitha ato të politikanëve. Dhe me ndova se ata do të këshin kryuar edhe president në hije, edhe parlament në hije, sepse gjithë parlamentarët, diti që gjithë parlamentarët, 78% parlamentarëve kanë marrë diplomën nga Universiteti Kristal. Universiteti Kristal u dha italianëve diploma, jo në Shqipëri. Po qështë e kërë universitet? Qështë e universiteti në të kohë të Enver Hoxhës? Qështë kërë qënë këto universitete që janë tani? E qa? Nëja, të lutëm, mas e vërë dhe u zjerova i qikë. Jo, shkurtimisht dhe një fjali për të mbyllur. Po, urime. Falimderit që bërë pjesë e misionit dhe që diskutove me ne, si që duket, pavarësisht se ne kemi një tjem tjetër, çështja e presidentit vjen të marrë vëmendjen edhe ditën e sotme, pavarësisht se edhe dje kolegu Andi Kapgjiu ka trajtuar bashkë me telefonuesit këtë temë, por si që duket, shqiptarët dhe politika janë një binom i pandarë. Shkojmë të këtë telefonata tjetër, mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e misionit. Përsej përket të reshje dhe dëborës. Po. Ato vërtet janë problematike, po përsa i përket atyre qeveria po punon në mënyrë të përkryer, me sa dje, me se kam informacion.
Tani, nuk është vetëm qeveria, se gjithmonë i sulemi janë qeveria plus bashkitë, sepse në disa raste, disa zona i menaxhon qeveria me institucione si që janë ARSH-ja apo institucionet e tjera, dhe në disa raste territorin e tyre i kanë bashkitë. Unë, me sa kam informacion, se kam njerëz në pak vende nga këto që ngrihen gjëja si problematike, qeveria dhe ato zona, ata kryebashkiak që janë ato zona, po punojnë në mënyrë të përkryen me aq sa kanë mundësi. Dhe sa i përket i lirë mjetës, për sa i përket i lirë mjetës dhe fatkeqësia madhe i dhe ju si gazetar, duhet të bënit pa mundërën të largohet është kriminelli numër një i lirë mjeta i këti vendi, Sali Berisha. Unë kam votuar për Partinë Demokratike, jam simpatizant i Partisë Demokratike, por fatkeqësia me madhe është që është gjytën këtë vend, është gjytën këtë vend në mjerim, në katastrofë, kërkojnë luftë civile, janë urgjentisht duhet marrë masat, bota duhet vej bota, Bashkimi Evropian, Amerika duhet vej dorë për pasurit, maramense të lirë metës, Monika Kryemadhit, Edi Rama po punon në mënyrë të përkryer, e kemi apo se kemi inat, ne po punon në mënyrë të përkryer, ka bërë reforma shumë të mëdha, edhe po i fusin Shkopinë në rota, duan t'i bëjmë puç, duan t'i bëjmë puç, nuk duhet t'a lejoni ju si gazetar në asnjë mënyrë i lirmetën të bëjtë tila gjera. Është turp, është turp, është turp të ngrijeni, më zgjoni edhe të studentet, janë financusët i lirmetëa Monika Kryemadhi, kam informacionet sigurta, janë këta që po shtynë dhe po ngrejnë njërzit në revolta për t'i quar drejt luftës civile. Meni masa t'i gazetar, meni masa t'i gazetar, se është fatisi e madhe. Mirë, të falenderoj edhe unë ty që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Është larguar siç duket telefonata, do të shkojmë tek një komunikim tjetër. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mëngjes. Mirë se erdhe, përshëndes. Marshkat dje se nuk ka pa dot dje, marshkat nga njeri nga ato, nga jugu që fliste, se nuk kuptosh gjuha mirë ati ministrit, kandidat për ministrë, jashtë, ati të cerën. Unë deshë ati kujtej ati zëtris, unë jam nga Mirtita, po maj menë në gati moshe tret, maj menë në qyshin tim, po fliste, për mbi atës, ikim në Pej, Gjakov, Prizren, Plav, Guci, për të marrë ushqim ati, sepse kishem me përdushmëri dhe për të marrë vetën, por asja nuk kam një gjuhe, shëndim se ku është skrapari një lirëmet për në rushim. Edhe nuk mund përtaktohet kërë me që nga në Kosova kërë, një Kosove madha që nga ulqin, një Macedonia, Shkupi, deri në Shkumë binë shumë, e 6 milion. Nuk mund të thoshtë e gjunga t'yune e që pa kuptusme, po kjo gjunga kombi tonë, gjunga kjek, dhe të të kjepe që ta që nuk i kuptohet gjunga t'y nga Kosova. E, i lirëmeta është një anti-shqiptar, anti-kosovar, edhe duhet qikot mirë dhe më të rjati ku i valide të zgjidit. Ne, Artamarku, përgërorja, Artamarku edhe të ndëleshi duhet i shojnë të problem qofte dhe mërështë me qofte jo përgërorisë për që duhet qikot një lidhe zgjidit të këtune njëtë të ku i shërbe. E shturë për malë për me diskutim për një djallë të ri. Edhe, e qarë. Mirë, faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Do të kalojmë pa humbur kohë tek një tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ano, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit që bërë pjesë emisionit. Alo? Alo? Po, të dëgjoj shumë mirë, zotri. Përshëndetje, jemi drejt për së drejti me studion. Mirë, si u gëzit njërë, me shëndet mirë. Mirë, faleminderit, vetëm të lutem uli pak zërin televizorit, sepse më dëgjojnë për mes ekranit dhe kryojnë shumë vonesa. Po, për njërë, për njërë. Ta mirë kemi problemin e borës, në kuptoni. Bora në të gjithë vendin është dimër, tani, do të aflasim me ndërgjegje këtë, jo të bëjmë ta, që bara, si që bëjnë, au, se ne gjithë në përshatra kemi ardhe, kemi rëndë, kemi ba, po, po hakatin po bëjnë gjithë shka për të stabilizua gjendjen, amë kupton? Po. Tani kemi... Kap... Se njohen fare, po flasin për një djallë të rije, për një djallë të mirë që ekziston. Të gjoni këtu, i lirë me ta një, nga kërë madhë dytë, a i lullë baluqja, tre,
janë kriminele, se unë jam demokrat, unë kam votuar për Partinë Demokratike, do votoj prapë, po janë kriminele, këta të kapen, këta të futen në burg, këta të futet edhe i burg, me gjithë këta, se të gjithë kriminele janë ta, të gjithë maskaraj këta, këta për të fërë në sekuritet këta, të gjithë, kemi dhanat shumë, të gjithë, të futen në burg këta, mëre ato studentat, mëre panë marë shumë mirë, edhe duke ecur për para, përse u putën partit politike në CMS dhe e botën gjurëllin më të madhe? Përse? Përse partit politike u putën këtu? Se studentet e panë marë, të marë një situatë në dorë, të vazhdoshin, të kryoshin një qeveri, të kryoshin një presidencë, të re, gjithë shka, studentet e kishin në dorë. Këta u putën tani bërët edhe ja. A ku shkoj vendi? Ja ku shkoj në luftë civile do nga qojnë ta. Ta maskarit e botë nga kanë shmendur, gjerë tani. Shëndet. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e misionit dhe që diskutoni me ne për temën e ditës dhe për çështje të tjera. Telefonata e radhës në studio, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e misionit. Tani besi dimër është do ketë edhe kësaj ngrica edhe ftohtë. Keq është, duhet marrin mazën në fakt qeveria që tani ne nuk po flasim se sigurisht që ka, po ideja është çfarë bëhet për të mos patur. Por do? Jo, po them sigurisht që është dhimbër dhe ka edhe ngrica, edhe dëbor, edhe temperatura të ulta, po. Edhe qeveria duhet i ndihmojë çike burse. Vështirësi është atje. Nuk është si ne në qytet që kemi çik. Kupton? Kurse sa për atë, nuk jam dakord me të gjithë ato që folën. Për Ilir Metën e për ato. Unë jam dakord që Ilir Meta të jetë president. Monika Kryemallit bëhet kryeministre, Lul Basha kryetar presidiumi, Sala t'i ketë edhe gjykatët dhe prokurorit, atëre kjo vend të hezi për para. Ajt miru pafsh. Falimderit, falimderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne, nuk e kuptova nëse zotria kishte me ironia, po vërtet ishte mendimi i ti, gjithse si e përshëndes që bërë pjesë e komunikimit të drejt për drejt. Shkojmë tek telefonata e radhës, për mëngjes përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se erdha. Në lidhje me... Ne jam dhe akord me parafolqit. Në dëgjon. Po, të dëgjoj. A i Ilir Meta është bërë të amenë si a i që thoshte më dëgjona? Po, të dëgjoj shumë mirë, zotri, më thuaj. Si a i qeni të rëburi që s'ka që a bërë me, edhe vetë do të gjvasi sa më shumë. Po. Bashkë me atë Monikën, që e tha mira i parafolësi që i ku tepsia dha të ashim përshkon të marrën e i lukë, dha, a s'ka shantë të marrë, jo një lukë për të një gjishtin. Po mire, ja nuk e pranuna dhe qërneri, ka plotë të tjera dhe më radhë, për që në ngulli kemi Ilir Meta, që dhe të mos a pranon dhe te, që një shu, o pa janë interesat e tia. Unë nuk kisham gjithë tjetër, po verëse të dhjetë dorë me këta si stajgjë, tërë gazetarë dhe tërë, edhe t'ja heqin një herveshin ati Ilir Meta se mirë që vodhë Shqiprinë e për do t'vjetë i mejqu. Po, mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutohet me ne. Mirë. Në lidhje me këtë çështje, ndërsa do të presim një telefonat tjetër dhe pas saj do të shikojmë se çfarë është komentuar në faqen e shqiptara.com në Facebook në lidhje edhe me temën e ditës. Po, ju kam tre ditë në lidhje fare. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po më thuaj. Në lidhje me gazetarin. Po, drejt për së drejti me studion je, më thuaj. Të gazetar. Po më thuaj. Janë dhe akord me të gjithaj pra forësi, po me ilimetë nuk kemi dhe akord. Po. Në gjonë. Të najtë, unë jam pra forësi dhe akord, dhe kaj, palendesh, shëndet gjithë mire.
E qartë, mirë, të falenderoj, ndërsa të doja të kalonin tani më për të parë disa komente në Facebook, aty ku janë duke na ndjekur shumë persona. Vasil Shau na shkruan, ky nuk është presidenti i jon, Albert Hida po nuk u arrestua, Ilir Meta s'ka qetësi Shqipëria. Filip Leshaj, Ilir Meta, politikani dhe diplomati më i suksesshëm i të gjithë politikës shqiptare, duke qenë gjithmonë në minorancë, pavarësisht se e don ose jo populli. Vera Hysena, mirëmëngjes, i thot një ditë mbar, a mund të ngrihen një pyetje, duhet të shkarkuar presidenti Ilir Floriri? Seferie Ninga Shaqeli, po shqiptarët duhet të dinë që Metën e bëri Rama president. Filip Lesha i sërish shkruan, kush do i fus në burg, ushtari se fut në burg do të komandantin. Alex Cungaj, po nuk iku pra Saliu, Iliri, Luli, Monika nga politika, Shqipria nuk bëhet kur ata hapën korupcionin në Shqipri. Stefanos Hysa, ore besi pse nuk ngrin një temë thot për vapën e Beharit. Si duket e kamp me temën e ditës pra në lidhje me rastin e Dborës, po ne nuk po ngrim tema, duhet bjerë borë në dimër, por se duhet menaxhohet bora e rënë. Gjithsesi, ju falenderojmë për të gjitha këshillat edhe kritikat, unë gjithmonë i lexoj edhe i mirëpresa edhe kur jemi në transmetim të drejtë për drejtë, sepse mbi të gjitha na ndihmojnë që të ecim përpara dhe bashkarisht ta bëjmë këtë një hapësirë dhe një emision më të mirë ku të komunikojmë me njëri tjetrin. Do të kalojmë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Julia Zodar. Mirë se erdhët, falenderoj që bure pjesë emisionit. Tani s'po them, a do flasësh për temën, po për cilën temë do flasësh, se u kanalizua gjithë bisedat e presidentit. Do të flas edhe për temën, po do të flas edhe për presidentin. Okej, shumë mirë, më thuaj. Çdo çfarë do politika të studentëve. Mirë. Çfarë do policia të studentëve? Nuk prishin rendin e studentëve. Pra, kjo politikë, studentët e banë të hapin një parti të re. Sa është armë e Shqipërisë. Se këto u krymën në karigat. Kanë përfilu me vullë me bilina të një politikanë të odë për i karigatë. Edhe studentat që lojnë rrugën studentave, sepse politikanë të odë kanë frikë, destabilitet të odë, kanë frikë prej ligjit, që dhe dhenë studentat. Studentat janë të thashe në ardhëve Shqipërisë, edhe nuk dhënë në lëmë karigën, asë një, asë di ama, Ase zimë basha, ase Sali Berisha e dje, Sali Kalaru, Sali e punë, ka ma hejtë për kotë, nga ka nge lora mra për me emën e Sali, ka maru Sali. Por të politikanë tonë, nuk të talim për i politike, sepse kanë vjetë shumë. Edhe me bëmë i kapë kontrol e lartë i shtetë, me pas shtetë. Këte i tjetë gjithë në burë. Tjetër, për rrugën e kombit, si shpikohet, ashtë i koncesionarë. A e ka marrë dikush, a e në taksat tofë që pakuhet a i zëtë nane. Si shpikohet e lenë mëllën dhe e lenë të vëkohen rrugën e kopit të tretit. Po me raporë, ma shumë raporë, ty me raporë, të ku jam unë, në rrupi. Që të bojnë ki shteti joni? A ti të dojë lëgari, a ti koncesionari, për rrugën e kopit të tretit, që me rrekun. A dhe pakuhet më te për, pakuhet si në Amerikë. Si për aqit e situata në zonën tuaj në këtë bora? Apo s'ka rënë? Bo, këtu ka unë nuk ka bërë. Të unë jam avrë afermisodit, në robi jam. Po. Këtu nuk ka bërë. Por atë jem kukës. Kërkoha, thot, kam hapë spitalin për të ndibër. Kusë shkoj atje? Se i ka rrëm të dhënë në popullit. Kam hapë spitalin Morel. Kusë shkoj atje? Se nuk kam e që me shku. Ose atë jem kukës, e tjeder, tjeder. Kusë shkoj? Kam fillu fadromat, si më të dhëdhen. Jena 30 mra bërësme, nga qënë 70-ën. Kjo loj politike nga qënë shumë, atërp me foli herë për këtë bërëjënimi, mi për men. Tërp për pobëli. Se këte e mbozë dhe gari, jo politika. Rëjë shaj njën i tjetën në darë një gjeje ke të hangër të pi bashkë. Se këse e në të vjetë bashkë. Se nuk është që, se nuk është që e dira me me fëtë Sali Berishë në burë, se ka bërë të namin. Se nuk është që e dira me me fëtë e Gjusit në bashkën burë, se a vjetë rrugë e kombi. Po këta e vëtë me nukërinë poblit. Ka për a shohët e Gjusit në bashkën, të fushit dira me në burë, se të bëha krime. Po nuk tuk në fushit e në bashkë. Pra këta gjithë sësi, zëdëri, i në rrumë, të e në kjusht e komunizmit. Përshëtes. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne për të dyja temat. Sigurisht, ajo është pyetja që shtrojmë në vetë vete, si ka mundësi që kur rruga e kombit është dënë me koncesion ka pra probleme. Mirë mëngjes, përshëndetja. Po, besi, me mirë si besi. Po, përshëndetja, më thuaj. Gjemu të shi.
Po, po të dëgjoj. Don po të shitoj, se dhe mos zona dhe e jore, e? Mhm. E di se ka, e di se dimi është dimë. Po. Edhe duhet përgatitën pavën për 10 ditë. Po si për... Për bukë, për ushqim, blekëtëri, jetë, jetë, jetë. Po si përgatitën se larë qoftë, kur njeri ka një smundja, ka një problem shëndetësor, ti nuk e parashikon se do bjerë borë dhe s'do smurëm këto 10 ditë. Po, mas kësaj kohë, atëherë të zonimin e shtetit. Po pra, po them njeriu, kur është i sëmurë, larë qofta, po ndollë diçka e papritur, nuk mund të parashikoj që të 10 ditë nuk do smurëm, së është bora e zënë, është rruga e zënë nga bora, po do smurëm pas... Po, shu që nuk, jam dakord, është... jam... Po, më thuaj. Jam dakord, gjë mund të shqit. Kam le thoni gjatë tjetër. Po. Fatasnona është maj privilegjuar i pati socialiste, e pas në qafë Fatasnona, si e fotin politikë. Për këtë ke fjallën? Për Ilirmetën. Ilirmeta është i privilegjuar i Parti Socialiste, e pas më qafë Fatasnone se Putin politik. Sot ai del anti-shqiptar, anti-kushtetus, si nuk i lejohet fare të bat të punë. Unë kam menimin që populli të denoj Ilirmetën, edhe Edi Rama ashtu të ku shumë liberal, ndaj Gjëzim Bash, ndaj Ilirmet, ndaj Monika Firmarit. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutohet me. Po, edhe tjetër... Është larguar zotëria si duket, do të shkojmë tek një komunikim tjetër, në citoni të kap një linjen, sepse jemi drejt minutave të fundit edhe të kësaj pjesë, kështu që do duhet të merrnim sa më shumë ndime. Mirë ngjesh, përshëndetje. Mëngjesi. Mirë se erdhe, të përshëndes zonja e parë për sot, kështu që të falenderoj që u bërë pjesë emisionit. Faleminderit edhe nga ju. Po, më thuaj. Pa mundë në njën të obosi, se kemi pa në i herë më vjerë, këta, për punën e burës. Po. Po, s'ka bojnë, mirë folje i para folë, si se tha, 10 ditë duen rezerva, në këna, unë jam nga bura. Edhe... Lërgë qëfë, kur ka pas në, kur ka ndodhë në gjoshe, ma vjën e solën grunë shtatë zonë, e lindit me në tojë, tjetrin, ata jonë të punu, po nuk pëjlonë këtë fashistat. Dhe, aj, super kriminelli i madhë i Shqipërisë, si se dekretër idealin e hujë, e murë në përgoj e gjithë Shqipëria, gjithë Kosova, a i ta kjenë për tërpë, ashtu ju në përkomë djali vetë edhe ma kesh, se ashtë shumë gjëna, sa një djali ri e ka jetën për para. Kë ashtë, e dim se kusha, hajduti maj madhë, e kë, e dira ma boni gabimin mas madhë si e boni president, se shi i fitoj votat edhe pata. E s'pas të voj fare me e morë shenin, se bëllë mirë pulja i para pulësit. Por, isha la gjenë vendin, se shpeti, se kam shpresë se pëjshojnë në burg isha la që të hajdutat, më rralë, të tonë. E dim, dihe nëtë më shumë, të dim shumë mirë, dhe të kotë ka të në verit kanë hangër, i liri, thale, ato më rralë, se di më rajonë. E delë. Mirë, unë e falenderoj zonjën që u bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, do të presim edhe telefonatën e fundit, shkurtimisht para se të kalojmë në një hapësirë tjetër publicitare. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që u bë pjesë e emisionit. Faleminderit, edhe unë gjithashtu. Në radhë të parë unë kam këtë mendim. Po. Në një vend ku nderohet tradhtia dhe tradhtarët, kurrë s'mund të ketë progres. E para. E dyta, sot shikojme që Presidenti Republikës e shkëtyrë që në filimet e tje që u zgjodhë nga Partia Socialiste në një kryetari opozitës. Si ishte mundur që Partia Socialiste në kryet të këti shteti vendosi njeriun më të përforur për korupcion. Që po të ndëgjoshe dhe ato portalet ka 23 dosje për ndërshkim. Pra, kemi të bëjmë me një kundërvenje të qëllimshme, me qëllim që të shpitojnë përgjegjësisë të krimeve
që kanë bërë gjatë gjithë qeverisës, që nga Sali Berisha, Luzin Basa, Monika, Iliri e kompani. Pra, populli duhet jetë i ndërgjeqëm dhe të mësoje se një mësim të mire dhanë studentët, të cilët krasu plakës i dhanë qeverisën, me njanuan se kanë kuptuar se së përfaqësojnë këta që të gjojnë flasën si Luzin Basha që thotë që e dirama po e qonë do me thënë vendin në një humnerë. Kush po e qonë? Kush po e qonë drejt konfliktit civil? Janë opozita, ata që e dinë që kanë bërë këti popullin dhe që presën që të bëjnë një gjithë tilë me qëllim që të edhe të eqin përgjegjësinë edhe të justifikojnë, po edhe të mbrohen me qëllim që mos bëhet reforma drejtësi. Unë kam e një mendim, i bithirje edhe faktorin ndërkombëtar të ndërhyjë në mënyrë urgjente dhe t'i vejnë para përgjegjësisë të gjithë këta njerëz të cilët bëjnë të kundërtin e asaj që të shëron populli. Vetëm kështu do të mund që neve të nderojmë veten, vendin e adeun. Unë do falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove për temën e ditës dhe gjithashtu edhe për temat të tjera. Do të mirë presim telefonatën tjetër në këtë komunikim të drejt për drejt. Mirë mëngjes, përshëndetja. Mirë mëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë emisionit. Falenderit juve. Kam shumë kohë që dua të marrë dhe të flasë, po shumë e vështirë për të kapur. Po pra, nga që ka shumë telefonues, po ja, një 3 minutë është e ke bonus plus. Duhet të vendoset një zgjidhje, një rregull. Po. Me gjitha të, do flasë për të parën, për temën që është. Po. Vështirësit janë vështirësit e dimrit, dijen nga të gjithë, dhe vetë populli e di, dhe populli duhet të marë masa për ushqime, për rrugët, për të gjitha. Pasaj, tjitha gjë është, ka pasur dikur një repart rezervat e shtetit që të furnizoheshe gjithë popullësia, ose që të apeshin rrugët, ose që të bëshin. Ato janë shkatruar, si çdo gjë në Shqipëri, në tonë, është e shkatruar. Dhe më vjen shumë keqë për këtë gjë. Dhe shkatrimi mi mas ka ardhur nga këta politikanë. Lilir Meta vodi Floririn, vodi 101 këshin që ishin të rezervat e shtetit, këta politikanë me Berishë, me Ilir, me të gjithë. Nuk përjashtoj asë Ediramën, se duhet, në që se nuk ka vëndorë, duhet të merrnin masa për ti ndaluar këto. Në që se s'ka vëndorë, nuk jam. Për këtë që fletë gjithë populli, qitërën temë kam. Për këtë politikë, për këtë ministrin e ri, po. Se thonë në ta marrinia, ja më doli njëri, shkot sulmi bënë rinisë. E shikoni që arë sulmi bënë rinisë. E shikon telefonatat e popullit janë që acaruse, dhe titra gjë kam, turp. Ata opinionistë që zënë flasin, që apin mend për këte, për atë, të ulen të punojnë, vetëm puna i nxjerr. Ato studio që paguajmë aqe shumë, është gjuna, është para e popullit. Ne punojmë nga mëngjezi në darkë dhe nuk arrimë të sigurojmë jetesën. Nësa këta politikanë në androjnë në kostumet dhe opinionistë, në androjnë në kostumet për çdo seancë, si ju do qefi dhe nga i marrin të këto para, qërë punë bëjnë, puna e kraut është në rast të parë. Pra ndaja kryeministri të vergjishtin kokës, edhe të shikoj, edhe këta politikanët që mbajnë kash në përgoj, zamën, nuk kanë vëshë të dëgjojnë nësa i rituar është populli. Unë nuk e ti, nuk e rita kuptoj. Unë nuk duhet të mere fare me politikë, dhe në asë një parti nuk marë pisë, dhe asë një mbledhje nuk vete dhe asëgjë, jam vetëm me punën, vetëm punojme. E qartë, mirë. Vetëm punat të nëzjerë, asë një gjithë tjetër. Të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne për të dyja temat të njëkosisht. Mirë mëngjes, përshëndetje. Besi, mirë mëngjes, besi. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje, besi, gjojnë besi qemi. Besi, se shatë plasi qik për presidentin e vendit, besi. Po, vetëm të lutem pasharje se do të dëtërojmë të ambyllë dhe nuk dua që të... Po, besi, nuk dua që të bëjmë i keqë. Besi, me gjitha të të qijat se pam të konvekta leseist Monika Kuremalin. Besi, po, pas, të gjithë kriminellat, besi,
duhet të besi, duhet ta flas çik nga bashkia e Cerrikut besi, që jam këtu, në Cerrik, po, ne. Po. Janë mbledhur njerëz më të korruptuar inxhinierë ndërtimi e gjithë janë bërë bashkë me shefin e komisariatit. Po duke drejtuar nga drejtori policisë së Elbasanit, një të qafë, një kriminal, besi të lutem. Po i them, sa më i leshit, me i 24 ore, i qafë se nuk i heq, ti ki bëjt reqin në ministria e bërëshme, besi. Po janë, jenë dhe një njërë, besi, edhe me në dirin, e drejtojt të policisë së Elbasanit, dhe bëjnë të azilën dhe pjarë, besi. Në kriminalin e të qëtu, është në të efari i bëtyrje, të me ojësit, për vërësi të e të rëpërës, me i jërë, drejtuarë e politikë të bëtyrit, drejtuarë, shjallë e komisariatit të Cerrikut, ti lërgoj orgjentisë besi. E qartë, e falenderoj zotërin që bërë pjesë e këti komunikimin, në fakt telefonata kishte pak probleme e sajta koncilësi së zërit që më rinjte në studio dhe besoj edhe në shtëpituaja, por nuk e ndërpreva në mënyrë që si të qofte a thonte deri në fund mendimin e ti për të çmangur çdo lloj keqkuptimit mundshëm se në këtë emision censurohen apo nuk lejohen që të fliten gjëra që kanë të bëjnë me njërin apo me tjetrën forcë politike. Jeni të lirë të thoni çfarë lloj gjëje që doni deri në momentin që nuk cenoni dhe nuk fyeni tjetrin apo nuk thoni sharja, pra sepse them shpesh që ndiqemi nga të gjithë duke marrë parasysh edhe orarin kur transmetohet kjo emision. Por për tjetër, jeni të lirë të thoni çfarë të doni. Shkojmë tek komunikimi tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Si keni njerëz, zoti gazetar? Mirë, faleminderit juve. Problemi dhe ajo që duhet ngrihet, në një vend normal dhe një shtet normal, pushtetet duhet të jenë gjithmonë në shërbim të sovranit ose të një populli. Fatkesisht, dhe një fatkesi me këtë ardhje, e shofë se pushtetet e vendit tim janë shërbim të interesave korruptive të tyre. Pa. Duke më spritua asë një nga to. Gjithmonë kur në një familje kemi problem nga një njeri mrapsht, na humë kohën tjetër dhe na humë kohën për me bave prime tjera. Sem të drejten 2018 dhe fillimi 2019, problemet e një populli vërtet një rrushum, ishin problemet si vishin nga qeveria dhe vazhdojnë prap të i vinë nga qeveria, nga qeveritartë. Por, me një fjalë të ambylli problemin e tyre, sepse une nga kujtesa jam mirë, dhe thanja e 2011-es, po këti i kryministër, po këti i president për kryministërin dhe anasjetas, dhe mrapa vlerësohet si maj mirë, për arsyme mëllë korektivat e tyre. Dhe me këtë gja, kur nuk i banka teket, kënka i ketë. Kur i bika nesh dërgjadave, deli mirë. Ose kur tani, rekundeta. Brëm, nuk e dija të gjove Edi Ramën të këtë një intervjistë, po tha, nuk e kam dashur, tha, dhe nuk e duja Ilir Metën. Pra të thotë që është një marrëdhënie që nuk është tensionuar së fundmi, po paska qënë gjithmonë në probleme. Zoti gazetar, aja që duhet të thoja dhe pasan në intimitet e kështu, do thoja ketë. Nëse vendi qeveriset nga arsua bandash dhe unë kam detyr për me mullu krimet e mija, duhet t'jemi se zvan, kryministër, a president, atëra vendi shkon në këto kushte dhe në këto vend si jetojmë. Ku me drejt, i tham një farë Yllir Agipit, gazetari në rumë për mua, ku thot janë tri banda si ma drejtojnë vendin dem. Por nuk doja të ndalja këto, ditët e borës në cjallën dhe viktima në qytetin tonë, një viktim. Të thëm të drejten, që doja të filloja pushtetet, ku me pushtetet në vendin tonë, fatkesisht futën dhe bandat dhe njerëzit që e kanë nëbaj lek, din me i mulu të gjanët e tyre, sa që me keqarë, jethem, edhe portalet, edhe mediet, edhe gjithë gjanë, nuk jallat detajume, sa aty nuk ishte një vdekje oksidentale se urdhur dikush nga makina. Po t'i bjen qatia, dhe mos veprojnë policia me shiritat e ndalimit zonës, është për vetar keqë. Kjo është rast aksident, besoj sepse kjo është gjë që mund ndodhe në ndruge, kupton, nuk është se... I nërum gazetarë, të ndodhe një aksident, në një qati, në pik karburantit, ku aty mund t'ishte një autobus me pasagjer, dhe të rëzohet, pse karaj 10 centim borë, nëse karaj 10 centim, kjo duhet shive disa ma gjatë, sepse mund thëmi aksident, po personi që ka punu, që ju nuk e një vërtet, po qytetarë është, ka hum jetën. Ka punu me i robë që sharakë dhe ka hum jetën. Pra, nëse nuk njepet problem në rallë parë, nëse nuk bëhet e madhe nga medjet,
nga portali, nga kushdo, nëse nuk bëhet e madhe, sidos si jetë jeta dhe rrëdhoja asaj familje ku humi kry familjarin e vetë. E së përmetar kështë se njëzit e vezel nuk kanë mërojtje, zoti gazetar. Njëzit e vezel pakten dhe këtë vështrimin tim, se jeni të umarë gjithmonë me pushtetare, me njërë fuqishume, kush ka lek ma shumë, cili gazetar ka ble vilen ma shtrejt, e shumë gjana si këto, për njëzit e vezel janë si dëmtohen, dhe ajo si duhet me i vranë shpirë gjithë shqiptarit, më të ndijin vedin i lumë tërë që ashtë qeveria ose partia ti, kur vërtet jetën mjerim, për të shohin gjana gjithmonë si opozitar, dhe në rastin konkret, nuk kemi se të merëm i për me opozitën nëse në aja nuk në qeverit, se po humim ditët e jetës tonë, për të merëm i me aktualitetin. Dhe thënë të drejtë në rastin Shkodrës, më ka dhanë një më ka ullë shpresën për tjetuar në të vend njerëzit e nërshumë, ku nuk janë pak, janë dikun të 70-80% e popullsisë si përbalen me këtë gjana dhe i porti din të imbulojnë. E qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni, e zgjatëm pak komunikimin duke qenë se replikuam së bashku, kështu që u kërkojnë ndjesë dhe telespishikuesve apo telefonuesve të tjerë që janë në linjë duke pritur, kaloj me një herë të këta. Mirë mëngjes, përshëndetja. Mirë mëngjes, si. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, mendimi juaj për temën. Si gjithmonë, temat aktuale janë për Shqipërinë. Po? Më bëjt qefi që në këtë dimër me minus 14 gradë, rrugët dhe fshatra e qytete janë të lidhura. Varet, në përveria dhe nuk janë, po... Punë e mirë e qeverisë, por më unë i tërme një dimëri tjetër, që është këtë dimëri politiko besi. Që kërë shumë i egrë, me era nga gjitha drejtime, si i thonë, turbulencë nga linja, apërnimi nga veriu. Po. Ose më të gjithë politikanëve, të eshin dorë nga këto alishverishe. Sa për presidentin, si do që të flasim neve, që nga fillimi i rritjes së ti në politikë, ne thoshtë keqa i ngriu më lartë. Ne dhe se s'kemi gjë në dorë për këto punë, o besi. Të uroj shëndet, ka që tishja dhe. Edhe unë të uroj shëndet dhe të falenderoj që u bërë pjesë emisionit, një ditë të mbarë në vijim, do të kalojmë tek telefonata tjetër, ndërsa duat të them të reshikuesve që jemi diku të rreth 7 minutat apo 8 minutat e fundit emisionit. Mirë mëngjes, për shëndetja. Mirëngjes. Mirë se erdhe, cili është mendimi juaj për temën, apo për temat, për cilën do të flasësh? Tashi, po flasë njërë për... Po flasë për një fjalë që tha Luzim Basha dje, po? Një konferencë, që thotë do bëhet një përplasje civile. Po, kërkurë në zbitje civile, më sakë. Është normal, është normale kjo zoti gazetarë, pak u vran në 97-ën, pak në nënveshu me dhejza, qa është kjo për plasje civile? Unë nuk i kuptoj këta politikanë zien, shajen, bështyen, pajtohen. Nuk i kuptoj, nuk i kuptoj. Edhe ne, kur ishim fëmi, se unë jam një moshë thyër, po të flasë këshu, alnoheshim, kur ishim fëmi dhe rinim dhe një vit pa folë, kurse këto në mëngjes shaj, në drejt pin kafe, në darke përqafohen. Po. Si përfundim duhet të mjerë këj popull me këto politikanë, të gjithë janë njësoj zoti gazetar. Shumë falimderit. E qartë, shumë falimderit edhe ju që u bëtë pjesë emisionin edhe që diskutuat me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirë mëngjes për shëndetje. Mirë mëngjes për shëndetje. Mirë se erdhe, gjithashtu. Po, më thuaj. Desha të bëj një pyetje ty si gazetar. Se di jam lejohet t'ja përgjigje, po si do qofti bëje? Po. A është normale për ty si gazetar, a është normale sot Shqipëria? Jo, ti mund të më pyesësh për mua si mendim personal, se pasaj si gazetar është muhabet tjetër, po si... Personal si familjar i këti vendi. Më mirë nuk po flasë se dalim pasaj në keq interpretime, njerëzit mund ta marrin ndryshe, kështu që... Okej, faleminderit. Më le të respektoj kodin e heshtjes. Faleminderit. Po.
Mirupafshim. Mirë dëgjofshim. E falenderoj zotrin që u bë pjesë e këtij emisioni. Kalojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Unë mendoj se si në këtë dimër akset po funksionojnë në përgjithësi mirë. Po. Dhe problemin kryesor kam ke debati politik midis kryeministrit dhe presidentit. Presidenti është një organ që duhet përgjigjet për gjithë popullit, i paanshëm, jashtë politikës. Kurse Ilir Meta e ka ulë jashtëzakonisht atë karrikën e presidentit. E ka kthyer karrikën në varësitë të karrikës Munikës. Është e turshme. Është banale që një president arrin të ajo kompetenca e ministrit jashtëm edhe gjithë ministrëve është kompetencë ekskluzive e kryeministit. Ai heq dhe vendos si që mendon ai. Po. Votat populli ja ka dhënë kryeministit. Është kompetencë, nuk është kompetencë e presidentit të gjykojë se çfarë stafi merr kryeministri. Votat i ka në qoftë se kryeministri nuk u heq mirë, nuk jep do humbas votat. Mm-hmm. Nuk ka lidhje presidenti çfarë ishte ajo kartela e sigurisë, asë si u quajte certifikata e sigurisë. Po, ishte banalitet, ishte thjesht një pretekst, një argument burokratik, certifikata e sigurisë nuk ka marr as Ilir Meta kur është vuajtur. Jo, që ta sqarojmë. Tani qëllimi se pse mund të jetë përdorur është diçka tjetër të cilit unë nuk dua të hyj. Ama që certifikata e sigurisë është një dokument shumë i rëndësishëm, sidomos për personat të cilët përfaqësojnë shtetin tonë nëpër botë është shumë i rëndësishëm, sepse jepet nga drejtoria e sigurimit të informacioneve të klasifikuar. Pra vetë fjala informacioni klasifikuar do të thotë se është një informacion shumë i rëndësishëm i cili në asnjë lloj mënyre nuk mund të dalë nga institucionet dhe të shkojë tek institucionet e tjera pa leje apo pa autorizim. Po mirë Mordian, dëgjoj. A ka mundësi të them diçka që ne kemi vetëm qirësat e kasës, nuk ka, e ka më lumi sigurinë kombëtare. Mm-hmm. Si mund të quhet sigurinë kombëtare kur fut fasulliqin në si e futi Sali Berisha direkt të mbledhet sigurisë kombëtare. Më thuaj mu tani. Po pra, po ideja është se pse si gjithmonë priremi për të marrë shembuj negativ. Këtë se kuptoj. Ka politikan kimi. Këta kimi, më falë, rikëthejmë ke debati në fjali i Ilir Meta. Po. Ilir Meta, u mendoj se ka hallin tjetër kund. Jam shumë dakord tek kjo pjesa që nuk i hyj fare qëllimit, ama tek pjesa se certifikata e sigurisë është shumë e rëndësishme, e para kjo dhe e dyta ne marrim gjithmonë shembuj negativ. Tani pse pas ka hyr personi që thatë ju në fjalë në politikë dhe është shkelur siguria kombëtare, duhet shkelet sërish? Ai do të bëj politik me karrikën e presidentit për ndonjë pazar që do të bëj, do t'i kërkojë Tirana për pasazhin e tij. Do të bëj pazar për mbajtjen jetë të partisë personale ti, si që është Leshelia e Munikës. Ore, zotri, për shtirim banal, si ti pengon punë në qeverisë? Pse pengon? Pse futë shkopinën rota, mo zotri? Qëfar të ndjene ti si president, kur Shqipëria në dëshkohet në arenë ndërkontare dhe qeshë dhe të ujtë dojnë? Qëfar përbëjnë të këta shqiptarë? Janë njeza, janë ato si ato fiset zhullu. Është shumë banale. Ka të problemin, demin përbrinë, zotin president. Përpi që të bësh politik, jo të pisë, po të bësh politik për shqiptarë, të bësh politik për tharmen. Edhe shumë mirë, një djaliri të vjenë në politik, të largohen këta njerëzore. E të shoqëria në shikonë që pëndajt në ty klasat mëdha armike, klasa politike, që është vetëm për pasurin. Asnjë nuk e di se nga cilat vinë gjithë pasuri, as të Sali Berisë, as të ati Luzin Barsë, nga afton shikojnë numërin e ndërtimeve që ngrihen. Gradacelat, modelet, hotelet, restorante luksoze, makinat luksoze, ku shkojnë? Si ka mundësi ki kryetari Partisë Demokratike që është tani, që ndërtojnë katin e 13. Pse se arrestuan ato? A? Më thuj mu Luzin Bashën, pse nuk arrestojnë? A ka ndërtuan kundërshtim me ligjin? E tha atje që s'ka asnjë lloj dokumenti për ndërtim. Më dëgjon?
Po, të dëgjoj shumë mirë, zotëri, po duhet ta mbyllim. Më thuaj moshën, kërkove certifikatën. Një fjali, jo, o zotëri, është rëndësishme, thash. Nuk thash që pse e ka kërkuar, si e ka kërkuar, se qëllimit nuk duhet të hyjë as njërës palas, palas tjetër, po. Si dokument është rëndësishme. Gjithsesi, unë duhet falenderoj, sepse kemi kohë vetëm edhe për një telefonat tjetër, se jemi në limitet kohore. Tu lëm rallë të gjithë, sepse të gjithë duhet të diskutojnë dhe të japin mendimin e tyre. Mirëmëngjes, përshëndetje, telefonata e fundit. Mirëmëngjesi. Mirëser të zonjë, të falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Unë nuk duat flasë për temën e bisës, por duat flasë për diçka që mendoj unë. Po, më thuaj. Për shumë, demokraci është që të zbatosh liqin, demokraci është që të protestosh, demokraci është që mua mos më dhunosh, ku preket e drejta ime, të mos shkelësh lirin e tjetrit, po. Po, lirin e tjetrit. Në fakultetin ekonomikë, u futa në auditor. Dhe çuditërisht, përveç një 2-3 vetave, ishte edhe një student dhe një djalë dhe i them ditë për jashta. Dhe ai djalë e di çfarë më tha? Ti nuk je student i fakultetit, i grupit, i vitit. Dhe e di çfarë tha studenti? Kam ditë për jashtë. Jo, tha, kam marrë dhe shikoj ty, tha, sa e bukurje. A e kuptoni ju nivelin e ullët që po këta studentë që unë gritëm për një kaos të madhe dhe bërë shumë mirë, po marin edhe njërës të rrugve për të më cënuar të drejtën time, për të cënuar të drejtën e studentëve që duhen të futën në auditore, për të cënuar të drejtën e pedagogve që duhen që të futën dhe të japin leksione dhe këtyre studentëve të tjerë kur duhen të arsimohen. Mendoj dhe jam e bindur që këtu tani nuk është protest e studentëve, po është protesta e të rive të LSI-s dhe të PD-s. Është e pamoralshme e turshme, të ngrihet dhe thotë që u fut policia. Jo, zotri, policin do të kërkojmë në ndimën. Kur unë duhet futem nga dera, jo nga dritarea. Unë duhet futem nga dera për të dënësim. Studentët duhet të lutem mos më ndalo. Jo, vetëm se jemi në fund të lutem edhe në një fjalit fundi se nuk duhet. Studentët duhet futen nga dera për të mësuar. Dhe s'kan të drejtë, më privojnë të drejtën time. E mbaroj. Dhe e fundit që duhet të them, e fundit, e pamoralshme, e turshme, dhe e të mërshme këthimi i përgjigjes së presidentit Ilir Meta. E turshme. Një njëri që u kam duke vjedhur dhe mirë pësëja duhet paguaj për mandatin që i dha kryhajtutit të Shqipëris Ilir Meta. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit zonjë, nuk doja ta mbyllja, prandaj të kërkova mirë kuptimin që ta përmbyllje me një fjali të gjithë mendimin. Shikues nderuar, kemi ardhur në fund të këtij transmetimi edhe për ditën e sotme. Ju falenderoj që randoqët, shqiptarja.com për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ndërsa mos u largoni sepse më njëherë pas pak vin sërish titujt kryesorët gazetave për të njohur me të përditshmet. Bashkë do të shihemi sërish gjatë ditës. Mirupafshim.